Kapitenja shqiptare Ana Dhani është këthyër nga një mision në Afganistan ku mori pjesë dhe qëndroj për gati 6 muaj. Ajo qëndroj lark familjes dhe të afrë me të saj si edhe djali 2 vjeqar i cili e kanë tjerë më shumë mungesën në e nënës. Ministri e mbrojti Solta Gjanshka për mes një postimi në Facebook ka publikuar videon emocionuese të takimit të saj me të birin. Duke u shpreur e emocionuar për këtë takim, Ministri shkruan se nuk i ka përmbajtur do të lotët, kur ka parë takimin e nënës me të birin.